Ua bamirësa kudo që jeni përshëndesim. Jemi në fshatin Demjan, komuna e Gjakovës, te familja Muhadri, që janë 6 anëtarë, burri dhe gruaja, domethënë pleqt, Astriti me dy djem dhe bashkëshorten. Familja është e prekne me autizëm dhe na pas shumë kërkesa që ka marrë Bereqeti nga kjo familje, kena me vizitu sot live dhe e pamë se situata as nuk kanë ujë, as nuk kanë kanalizim, as nuk kanë banjo, as nuk kanë ku me flajt. Duke ditë që është pandemi, jemi të vetëdijshëm që situata me kërku të holla në këtë kohë nuk është e lehtë, po mundohem që këtë dimën mos ta fillon kjo familje me këta fëmijë që i ka, për hir të këtyre fëmijëve me dash Zoti me nimu, është një shumë përafërsisht plus minus nuk e kap ndoshta as 5 euro që ka mundësi mu bo, rregullohet banjo komplet qysh ta zoja shtëpisë me kanalizim dhe me krejt. E kemi një premtim nga Suedia, dikur ta marr përsipër ujin, ta fut në shtëpi, ta les si sadaka për shpirtin rahmetlis. Babës i ka ndru jetë dhe po mundohem tash ta rregullojmë me keramika, ta veshim me bolera, të ketë me sanitari, qysh i kemi ne për nëpër shtëpitë tona. Ky vllavi Astriti, i cili, sa vjeç o Astrit? 35. Sa anëtarë ki ti? 6. Nona, baba, dy Nona, baba, dy. Ti shtu flen, a? Po. Nuk e kemi dëshirë ma shumë me ngushtu familjarët. Situatën pe shihni vetë, kini mundësi marrë me një bashkë mi pa kush ka mundësi. Kërkoj material fundi fundi, dikush me kulm, dikush me drase, dikush me keramika, dikush me maltar, dikush me punëtor. Për pak ushqimore Bereqeti s'e ka lon kesh tash se sa ku elhamdulillah për Zotit. N'dashtë Zoti na mundëson që të fillon edhe kjo familje të rehatohet. Zoti shpërbleftë presim ndihmën e juj. Kemi folur Hazret. Faleminderit. A kemi folur nëse çka të vymë në kallëzim? Mu më vinë një bajna, kozina, e veç sa në tjera. Tjetër, ka ka marrë, ma ka falë mu, që e ku pasë. Po dhe se? Po marrë, po dhe se s'ka dhe. Në që janë dhoma që rrini? Po, krejt. Tjetër, tash, e djali dytë e ka dhomën e vetë. Ajo është i dashur. Që sa i nusë sa shtëpi. Kjo kuzhina është? Që kjo, ka zhinë, na kanë falë, kanë pri shtëpinë këta. Po. Na kanë falë që të kuzhinë, që shto pe mamna. Sa prase? Po do baja? Po s'kam banjë, po të me bo, pa ha. A ka kanalizim këtu? Ja, ja, s'kemi as kanalizim, as kërgjë në hoq. Heq, s'kemi. Ujë, ku merrni? Ujë që? Po thash në mjeshtër do të me prushë. Po. S'kom. I vetë. Në shkollë. Bujë më në të unë të unë pak një minut. Kjo është kuzhina që ushqehen gjashtë anëtarë. Gjatë kohës verës, kjo është kazani që lahen në barë, dhe kjo është vendi ku ushqehen. Mi tregu dikuj në këtë shekull, po caktimi i Zotit, jena faqebardhë që taku me ta, n'dashtë Zoti bamirësat na ndihmojmë dhe shpejt e gëzojmë e bojmë diçka të re dhe sa ma shpejt. Ne ka flasim për një shpi, mi bo dy dhoma katin e parë, për në vend për fillimit, mi bo një kuzhinë, një banjo edhe dhomën e Astritit me fëmijët e vetë në katin e dytë. N'dashtë Zoti na mundëson e përfundojmë me një kulm të bukur dhe dalin këta faqebardhë dhe ne mesin faqebardhë bashkë me bamirësa. Zoti shpërbleftë.